Me qëllim të përmirësimit të kushteve të të riad dhësuarve të komuniteteve Rom, Ashkali dhe Egjiptian në Kosovë, unë baj takimi par konsultativ për përmirësimin e riad dhësimit, por edhe për sensibilizimin dhe të drejta të barabarta që të gëzojnë këto komunitete. Rëndësi të madhe për integrimin e komuniteteve në shoqërinë kosovare u panë si obligim ndaj marrëveshjes së stabilizim asociimit, nga deputeti i grupit parlamentar 6+. Ndihmojnë MSA-s, marrëveshje stabilizim asociimit, sepse edhe reintegrimi, gjithsesi integrimi i tyre në shoqërinë kosovare është një prej prioriteteve që shoqëria e Kosovës, shteti i Kosovës të jetë pjesë përbërëse e marrëveshjeve për stabilizim asociim edhe integrimeve tjera të cilat në vazhdimësi na presin. Habib Habibi, koordinator në organizatën ndërkombëtare të migrimeve në Prishtinë, tha se gjatë vitit të fundit deri në 8.5% të të kthyerve janë të komunitetit RAE. Nëse i referohemi statistikave të Eurostatit, kemi thuajse 110.000 persona nga Kosova që emigruan në shtetet e Bashkimit Evropian. Në numrin e të kthyerve gjatë vitit 2015 dominon kthimi prej Gjermanisë. Po paraprakisht desha ta bëni ndarje aty që 52% e të kthyerve janë të kthyer me forcë, kurse 48% janë të kthyer përmes organizatës tonë në kuadër të projekteve të kthimit të asistuar vullnetar. Nga ai numër që janë kthy, deri në 8.5% janë të komunitetit RAE. Vetëm Berisha, përfaqësues i komunitetit egjiptian, kërkoi që të bëhet informimi përfaqësuesve, por edhe të atyre familjeve të riadhësuarve, se çfarë përfitimi kanë ato. Është kriju një lloj dileme, është të vetë ato familje cilë kthehen, se cilat mira ju sjellë, cilat plane dhe cilin strategji e ka shteti në raport me këto kategori. Ne duhet të informohemi edhe ne, edhe mekanizmat e rëndësishëm, po edhe vetë familjet cilë kthejnë, sepse shumë shpesh ballafaqohemi me familjet e viteve 2014, drejtohen edhe bajnë kërkesa të ndryshme, që pretendojnë me hynë në ligjin për riadhësimin, i cili një ligj parashë për familjet e këtyra deri në vitin 2010, dhe më thonë, a kështu diçka. Në këtë takim u kërkua që të riadhësuarit e komuniteteve të futën në pakot e ndimesave, pasi sipas koordinatorit të organizatës ndërkombëtare të migrimit, jo të gjithë janë pajisur me këtë lloj ndihme financiare për këto familje të riadhësuara. Gjermania që nga 1 mars i ka ndërprerë këto pako financiare.